E para lidhje me korrupsionin, pra listat e hapura nxisin korrupsionin, unë mendoj që nuk është e vërtetë, sepse është sot më e lehtë të korruptosh kryetarin e partisë, besoj unë, se sa të korruptosh 13.000 zgjedhës. Pra, fizikisht është më e lehtë të korruptosh një njerëz që është kryetari i partisë, siç besoj ka ndodhur, se sa të korruptosh 13.000 veta në terren, se ka probabilitet shumë që të kapë dhe në drejtësia. Ose të mos e realizosh, do të të marrin lekën e mos të japin votën. E dyta, në lidhje me ndryshimin e sistemit dhe pse ky ishte ky rezultat. Tani vërtet kishte dalë 40%. Po kini një gjë parasysh, sa ishte numri atyre që ishin shprehur që nuk e kemi vendosur kë do votojmë apo nuk do votonin fare. Ishte shumë i madh. Që do thot, njeriu që sot është në pushtet merrte 40% të atyre që do të votonin sot. Por një pjesë e madhe të cilët as nuk e kanë ndarë këto votojnë, as nuk do votojnë fare, nuk e votojnë. Pse? Sepse kanë humbë besimin që vota atyre ka vlerë. Dhe që njerëzve, qytetarëve të këtij vendi, i kthehet besimi që vota ka vlerë, duhet së pari të ketë një ndryshim sipas të cilit të dinë që kur hedhin kutin, votën te kutia, të mos shkoj militanti i partisë që është komisioner dhe t'ia deformoj vullnetin. Së dyti, duhet të dinë që hedhja e votës e kutia përkthehet në një mandat për atë që ai mendon se e përfaqëson dhe jo për atë që i sjell kryetari i partisë si një kuku politike. Mbyllja e sistemit ka bërë që edhe sikur 10% e popullsisë të votojnë, nuk ka as ndryshim sikur të votonin 100% sepse lista është e njësojtë. Si të votojnë 10 veta, si të votojnë 1 milion veta, në fund fare në parlament do shkojnë ata që ka thënë kryetari. Okay. Dhe kjo bën që ne duhet të hapim tani ne për fat këtu në kufi imaginar, se unë s'quaj kufi, po imaginar, kemi vëllezërit tanë në Kosovë. Tani ata sistemin e kanë të hapur, listat e hapura, proporcionalin kombëtar me listat hapura. Tani më thoni dot ju mua që parlamenti i Shqipërisë është më cilësor se parlamenti i Kosovës. Më thoni dot këtë mua. Më thoni dot mua ju që listat e hapura në Kosovë kanë shkaktuar probleme me stabilitetin. Të lutem, kanë problem. Më thoni dot mua që nuk kanë merit listat e hapura dhe sistemi proporcional kombëtar në Kosovë që të ketë garë, dhe që të ndrojnë tre breza politik në 20 vite, brezin e Rugovës, brezin e luftarëve të luftës UÇK-s, brezin e tretë që është vetëvendosja dhe mund ndodhë që vjen një brez i katërt. Tani ne pse duhet të shkojmë kundër gjithmonë? Pse ne duhet bëjmë sistemin që është më i mbyllur, më autokrati, më kryetarokraci se të prodhon ky sistem, nuk ka sistem tjetër që prodhon. Dhe un po të them, hapja e sistemit nuk do ta bënte Shqipërinë një vend të begat për 24 orë. Nuk po i thot njëri këtë qytetarëve. Okay. Por do të prodhonte dinamikat e nevojshme që të paktën njerëzit e mirë ta shikonin politikën si një opsion, ta angazhoheshin. Pse? Sepse nuk ta përcaktonte dhe paracaktonte një njeri karrierën tënde. Nëse ishe dakord me vullnetin e atij të jetë në karrierë, nëse e kundër del nga karriera. Por duhet një lloj formule sipas së cilës nëse ti je një njeri i angazhuar, ke vlera dhe shkon dhe ke raport të mirë me qytetarin dhe përfaqëson vullnetin e qytetarëve, ti ecën në karrierë. Do apo s'do kryetari i partisë. Nëse ti je arrogant, nëse ti propozon projekt ligje të cilat shkojnë kundër vullnetit të qytetarëve, ti del nga politika.